Ardian Feza. Para ditën e sotme, këshilli bashkiak Durrës zhvilloi mbledhjen e radhës në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu duke zbatuar masat e marra kundër COVID-19. Në rritjen e ditës ishin përcaktuar 4 projekt vendime, njëri prej tyre I shtuar mbrëmjen e së mërkurës. Konkretisht, për miratimin e listës së përfituesve nga programi I rindërtimit në njësitë administrative numër 1, 2, 4, 5, 6, Sukës, Katundëri, Ishëm dhe Manës. Por me propozimin e këshilltarit Eljojani, I cili kërkoi kohë për të njohur me këtë projekt vendim të shtuar, pika 4, pasi u hodh në votim, u hoq nga rindi I ditës. Bledja u drejtua nga kryetari I këshillit bashkiak Ani Dërmyshi. Të pranishëm ishin 29 antar, të cilët votuan projekt vendimet e përcaktuara. Në mbledhje u miratua lista e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi I kushtëzuar për bllok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin korrik 2020. Dhe ndryshimi I listës së inventarit për pasuritë pyje dhe kullota parashikuar në vendimin e Këshillit të Ministrave numër 433 për transferimin në pronësi të bashkive të pyjeve dhe të kullotave publike sipas listave të inventarit dhe aktualisht në administrim të Ministrisë së Mjedisit dhe të ish-komunave dhe bashkive. Pika e tretë dhe fundit e rendit të ditës ishte raporti 6-mujorit të parë të vitit 2020 mbi punën e Këshillit Bashkiak, por u kalua pa diskutime apo pyetje nga këshilltarët pjesëmarrës. Në mbledhje, ishte pranishme edhe nën kryetarja e bashkisë Durrës, e cila aktualisht kryen detyrën e krye bashkiakes, Emiriana Sako.